Nuk ka mujt me qëndru në... Momentin që... Avokat, momentin që u bë deputet, atëherë vetëm po, ka mundësi të me shfaz vetën. Është vërtet, po, për ashtu ka mujt me, ka mujt me qëndru nëse ka pas vish... Jo, nuk e për ashtu e mundësi në... Është shfrytëzim politik, ashtu tipik që shë janë disa profile, ka mujt me shfrytëzu lëvizin vetëvendosje, ma dje me kërku edhe nëj pozit qeveritare, ku da disu... Jemi sigur të se ka kërku. Qëllimi, qëllimi... Qëllimi informata? Kam informata. Qëllimin pas qeveritar. Nuk e di për këtë pjesë. Qëllimi në politikë është me mri me pas sa më shumë pushtet. Kështu që ajo ka shkuar me një parti opozitare që nuk ndodh. Ne thonë që ka rënë ambicet edhe do an rrugë. Edhe është komplet korrekte nëse ashtu e kanë projektu politik bërën. Në rregull jemi, po vërtetoj insistova nëse votues ata që në fund gjykojnë për sistemin e prim, ata që informacion që ka kërku post ekzekutiv. Po, kemi marrë informacione nga gazetar për çfarë punën. Je vërtet. Nëse del prej vetëvendosjes, pra po insistoj. Është një perspektivë që është mund është me vazhdu karierën politike, kësire PSD-n, edhe a është kjo perspektivë ndryshe për njerës të cilë tash kanë dalimet thela si pas gjivdetit? Nëse del, Admir Humolli, do të është një individ që ka bindjet të veta, do të prej filimi dheri në fund, do të nuk ndryshon diçka. Do të ai bilaj në arsyetim, më fal që po ndërprej në arsyetim, një prej argumenteve që dha pse është rreç është se e kish pas një premtim që zhbërja gjykatës speciale ose kështu diçka do të jetë në agjendë edhe kur e ka pas që ndërkohë që bisedojmë do të hina dhe këshira do thotë zgjedhjet e kaluara, na kujtohet PDK-ja do thotë kur hiken në zgjedhje, bajke koalicion me po tham 90%, po me shumicën e këtyre partive të vogla. 20 sa parti ka qenë ka pasur listë e partive. PDK 20 e po di, nuk më kujtohen, po lista ka qenë aq e madhe sa që ka qenë dukshme për votuesit me votu. Edhe tash, vetëvendosja çka ka bërë këtë zgjedhje? Po vetëvendosja vetëm nuk i ka këtë shkurtesat ose akronimet e partive tjera. Sa, do thotë i ka alternativa, sa është lista guxës, është. Po janë njerëz e njëjtë, do thotë i ka njerëz e partive të tjera në vetë, po edhe njerëz tri që sot u punojnë që janë grupe të caktuar në mëna vetëvendosjes. Pra, nëse del Humolli, do të nuk është se hub vetëvendosja diçka, po asaj jo prej vetëvendosjes, për shkak se as ku kanë përmbush ato ambicet ose pritjet e tij politike, e as vetëvendosja nuk është se përveç votave në këtë rast, të cilat i zëvendëson me një figurë tjetër, për shkak të asaj kauzës ose tamam, kauzës së zotit Humolli që ka përfaqësu te votuesit e tij edhe në kuvendin e Kosovës, e zëvendëson me diçka tjetër. Është lehtë i zëvendësueshëm në këtë frymë. Po, nëse dalin këj grupi tjetër që tash po përmendës elementin fetar ose elementin tjera që janë